disa vjetë të njerëzit nuk... Një nga ikonat e kinematografisë shqiptare, Margarita Xhepa mbush 90 vjeçe. Ka ndodhur kjo? Hë? Po pse mërzitesh kot? Mos u shqetëso, ulo. Të mbledhur mes miq, aktoria e mirënjohur ndan emocionet e një jete, por mbi të gjitha të skenës dhe ekranit, ku shkëlqeu si aktore. Vajta në lice, bëra 2 orë të para. Pasaj shkova në teatr, fillova punën dhe më duk një gje, një mrekulli, mund shastista kur më thonë ashtu, sepse vjen nga një varfëri lushnjare, më falni pa e them, po asë valigje nuk isha kur erdhe në Tiranë. Ministri Ekonomisë, Kulturës dhe Inovacionit Blendi Gonxha tha se Margarita Xhepa është një ikone të çmuar e këtij kombi që do të mbesë thellë në kujtesën e miliona shqiptarëve. Është artistja e cila edhe ajë depërcoi shumë personazhe që janë skalitur kaq thellë në kujtesën e miliona shqiptarëve. Nuk munguan urimet nga miqtë dhe kolegët e saj. Kur shef Margaritën dërzohesh, ai është yll i botës, yll i skenës. Është apasionata. E luan me preokupacion rolin se si ta mbronte djalin, por edhe ta donte shumë. Zonja e madhe e skenës e vlerësuar me titullin e lartë Nderi i Kombit, numëron 32 role në kinematografi, 150 role të tjerë në teatr. Ajo mbetet në memorien e shqiptarve në shumë filma si Dimri i Fundit, Koncert në vitin 36, Apasionata, General Gramafoni e të tjerë. Bravo! Bravo!